Në minutat në vazhdim të nderuar shikues, do të flasim përgjithësi për ekonominë familjare gjatë vitit 2019. Me ne në studio është ekonomisti analisti Jakup Bellaqa. Mirëmëngjesi, mirë se erdhët në studio në programit Mëngjesit. Mirëmëngjesi edhe përshëndetje për gjithë shikuesit e televizionit RTK edhe për ju si staf. Faleminderit shumë. Fakt, zoti Bellaqa, po dalemi edhe te anvisnit, edhe te ato familjet e Kosovës, cilat e kanë pasur një pjesë e mirë e tyre një vit goxha të vështira, po jo, nëse kemi parasysh gjithë parametrat, gjitha statistikat me paga jo shumë të larta ose disa minimale, disa pa paga fare, edhe me çmimet që kanë shkuar duke u rritur apo jo. Si është ky vit sipas jush për ekonomitë ose për anvisnit, për familjet tona? Në përgjithësi nuk ishte edhe i lehtë ky vit për ekonomitë familjare, pikërisht edhe për sektorin e ekonomisë, kështu që sepse po të bëjmë një krahasim para vitit 2018 me vitin 2019, për shembull në vitin 2018 inflacioni vjetor ka qenë i kostos jetës ka qenë 1.10, ndërsa vitin 2018 ka qenë 2019 faktikisht ka qenë inflacioni vjetor 2.85%, dhe me thënë që është ngrit në bazë. Gati trefishuar. Gati është trefishuar, gjithmonë ku të ceki këtë është mbështetjen e bërimet zyrtare, dhe me thënë si pasientit statistikës Kosovës, faktikisht është në këtë aspekt është institucion shtetëror, është kredibil, që duhet me besu, dhe me thënë kjo ka të bëjë për shportin ushqyese, për ushqimet, dhe me thënë artikull bazik të jetës qytetarit që janë domosdoshme, që jeta qytetarit e njerit nuk mund me jetu pa këto, për artikull elementar. Sidomos po t'i referohem për shembull kosto jetës shumë është e lartë në Kosovë, po të krahasojmë edhe me vendet më të zhvilluara të Evropës, për shembull Gjermaninë, për shembull. Artikull bazik si vaj, për shembull 1.20 cent është këtu në Gjermani është prafarsisht njëjtë, ndërsa qumshti, yndyrnat, mjaltat, gjitha këto janë më të larta se sa. Kështu që atje rrogat janë shumë më të larta, disa fesh më të larta se në Kosovë. Ndërsa këtu janë rrogat dikon sektorin privat 290 euro mesatare është, ndërsa të hyrat vjetore për një punësuar në Kosovë janë 3.400 euro në vit, dhe me thënë. Kjo faktikisht kjo është një jetë minimale e vështirë, edhe vetë fakti që rinia edhe për çdo ditë familje që po dalin nga Kosovë po ikin edhe po dalin nga për shkaqeve ekonomike që janë nuk mirëqenia ekonomike është shumë standarde shumë i ulët, cilësia e jetës është shumë e ulët, edhe ne faktikisht jemi ekonomie importuese. Gjithçka dikun 87% importojmë. Zakonisht kemi importu deri para një viti, importi më i madh ka qenë me Serbinë, diku 400 milion euro sipas dhënave doganore, edhe tendve statistikës që jenë importu nga Serbia. Faktikisht me aplikimin e taksës i ka efektet e veta pozitive edhe negative, edhe ato që kemi importu nga Serbia ose Bosnia e Hercegovina ose vende tjera ose Maqedonia, e kemi importu ushqimet artikull bazik, dhe me thënë. Që ndoshta me pas qenë kreativ, ne, si shoqëri, si familje, si shtet, edhe këtu ato ka kushte, para kushte dhe kushte që edhe këtu më prodhua, më zhvillu, për shembull. Artikull bazik që varet në sektorin e bujqësisë, blegtorisë, ato, ke mujt edhe këtu më prodhu, mirë po duhet me pas para kushte ligjore edhe kushte ligjore, në mënyrë që edhe për kraj e shtetit, institucione që me kriju kushte për më zhvillu këto. Edhe kjo ka ndikuar. Mirë po sektori i ekonomisë për më zhvillu ekonomia, si ekonomia familjare, ndërmarrët e voglet mesme janë një arterje e zhvillimit, ose boshti kurrizor i zhvillimit ekonomik, sepse ato krijojnë punësim të njerëzve edhe investime. Në momentin ku të krijojnë punësim, faktikisht një i punësuar ose dy i punësuar, një familje krijon mirëqenien ekonomike, ose edhe sektori publik. Por mos të harrojmë edhe tjetra që edhe agenda politike pa dominon mbi agendën ekonomike. Faktikisht ka qëndoshtë e kundërta me qenë. Agenda ekonomike me dominue mbi agendën politike. Edhe vetë fakti se ky vit, sipas dhënave Ministrisë së Financave, që 4.2% rritja ekonomike në Kosovë,
kjo është e mirë se ardhën, por nuk kjo është e mjaftueshëm. Për me pas një mirëqenie ekonomike, një zhvillim ekonomik, këtu do të me qenë dikun 8% nja 7-8 vite, në qëfar kushte, në qëfar rrethone edhe në qëfar stadit zhvillimit jem na, për një shoqëri që ka pretendimi që me qenë shoqëri e zhvillune edhe si shteti zhvillune, duhet 8% për shembull, në mënyrë që me kriju, në mënyrë që krijohet vetë punësim, krijohen vendet reja të punës, ngritet hyrat, edhe krijohet mirëqenia, edhe faktikisht në çdo familje e mirëmban veten edhe krijon gjallëri ekonomike. Po, do Bellaqa pavarësisht që ka këtë vit 3% rritje. 4.2%. 4.2%. E përmendët pak më herët se krahasuar me vitin e kaluar, prapë se prapë gjendja tek familjet nuk është e kënaqshme. Nuk është. Numri i produkteve bazike që përdoren, ushqimet bazike që përdoren është në rritje. Si a del një familje kosovare që shumica pothuajse janë shumë antarëshe, të mbjetoj me një situatë të tillë? Faktikisht inflacioni, si se ka më herët, është 2.85% vjetor, edhe vetë fakti që jeta e vështirë ekonomike i bën që të rritë, edhe pse kryen shkollimin, ose shumë familje që për çdo ditë dalin nga Kosova vetëm për shkaqe ekonomike, për arsye që s'mund m'ia dalë. Edhe në sektorin publik që ka qenë për shembull si jo ligji pagë, mos harroj pacekur, se mbi 80.000 shërbes civil, edhe mbi 80.000 familje, pak a shumë dikush ka përfitu ma shumë, dikush ma pak, mirë po vetë fakti që mbas 4 ditë mësë është fuqizu, kjo është kriju një situatë e qëllimshme, edhe kjo ka efektin edhe negativ, një farforme, sepse mbi 80.000 shërbes, nëse ju kish rrit pagë, këtu gjërat në ekonomi shkojnë zinxhir, lidhen njëra me tjetër, ishën rrit hyrat. Kanë më shumë para për të harxhuar ata mandej. Edhe ishë rrit fuqia blerëse. Edhe këtu kur s'ka para, s'ka fuqi blerëse. Kërkesat për çdo ditë janë duke shtuar, sukur në perëndim, fuqia blerëse është shumë e ulët, shumë e dobët, ndërsa të hyrat janë shumë të ulta për me mirëmbajt vetveten dhe sot familjen. Kështu që megjithatë tani po krijohet një hendek i madh mes punëtorëve që punojnë në sektorin publik dhe atyre privat, edhe kjo është një problem tjetër. Po du më ndalë te një aspekt tjetër, zoti Bellaqa, po përmendet që ka një pjesë e mirë e familjeve, një përqindje e mirë që jetojnë në kushte edhe të vështira ekonomike, disa edhe në varfëri ekstreme. Në anën tjetër, me kemi remitencat që sigurisht janë një ndihmesë e madhe për shumë familje të Kosovës. Sa ndihmojnë fakt këto të hyra që vijnë nga diaspora? Si ndihmë për familjet, faktikisht edhe direkte me para, pra. Po nisën nga historike, edhe para luftës, edhe mbas luftës, dykun afërsisht 700 milionerë në remitenca nga diaspora. Sigur, më shumë janë për Gjermanisë, Zvicrës, jo zyrtarisht që mund të shkojnë 1 miliard. Po, jo zyrtarisht, ashtu është. Mirë po, ato kanë ndiku shumë, edhe ndikojnë shumë, sidomos për shembull kur gosht ngritet fuqia blerëse, dhe më thënë, edhe gjithçka gjallërohet jeta më shumë. Edhe tash për shembull pak para vitit të ri ose mas vitit të ri, ngritet. Mirë po, ato faktikisht ato le ndihmojnë shumë. Mirë po, ka qenë dash për shembull që i bëj thirrje diasporës në këtë rast, që jo vetëm për të mirat luksit ose për jetën e domosdoshme, po bëj apel që të investojnë në Kosovë, në aspektin ekonomik. Dhe me thënë firmat, sidomos firmat nga diaspora, ato mund me pështu Kosovën. Është një potencial shumë i fuqishëm. Ato vetë për shteti duhet me kriju kushtet vëlletshme edhe për krojet sinqert me pas, për diasporën në mënyrë që ato me orë firme këtu me investu edhe rinia me mbet këtu edhe më kthy faktikisht. Unë e di se pa dashur me hije, më kujtohet dikun pa ta lexu më herët për shtetin izraelit si është themeluar. Aty diaspora ka ndiku, është themelu shteti izraelit, domethënë një ndër shtetet të vogla, por më të fuqishëm në botë. Edhe është kthy diaspora, sidomos kompanitë, firmat, domethënë biznesi u kthy në vend vet. Këtu është një potencial shumë i rëndësishëm, shumë i domosdoshëm, po duhet me pas përkraje, duhet me pas transparencë, shteti duhet me ofru
edhe mungesa edhe tjetra, sidomos që 6 muaj për shembull, qeveria që ka dhënë dorëheqje, është me gjysmë kompetenca, faktikisht krijohet pasiguri, edhe çdo 2 vite zgjedhje kjo është krijuar pasiguri, njerëz të mirë në çdo familje, në kokë kanë edhe si ta shikojnë televizorin vetëm agjendat politike. Faktikisht mirë, po duhet më marrë në me çdo person, çdo familje duhet marrë me çështjet ekonomike të veta. Zoti Bellaqa, në vende të ndryshme diskutohet shumë kjo zhdukja e klasës mesme në shoqëri. Si qëndron gjendja në Kosovë? Se dhe këtu kam një përshtypje që ka ose kjo ose s'ke. Po, shtresa mesme e mban shoqërinë, familjen edhe shtetin. Te na po thuaj që nuk ekziston shtresa mesme. Jem dëshmitar gjithë, fatkeqësisht. Sa më nëse krijohet shtresa mesme dhe fuqizohet shtresa mesme, një familje, një shoqëri, një shtet është i fuqishëm. Sepse çdo familje, edhe si në sektorin publik, ashtu në sektorin privat, edhe faktikisht në mënyrë direkte edhe indirekte kontribon edhe obligimet kontributdhënëse i kryen ndaj shtetit, mirë po fatkeqësisht nuk ekziston. Këtu duhet domosdo që krijohen parakushte dhe kushte për zhvillim ekonomik që të krijohet shtresa mesme. Edhe mos të harrojmë se këtu dominon tregtia edhe shërbimet. Në diku 12% Kosovë është me prodhimtari, me prodhim që mirë. Edhe prodhimi duhet më sidomos në aspektin e bujqësisë, blegtorisë, çka mundin vendet e rajonit që i krijojnë me qenë kreativ dhe na më ke mundësi. Me pas tonat. Jo, tonat, faktikisht. Cila është zgjidhja, në fakt se ndoshta këtu edhe fillu të me tregu pak a shumë për zgjidhjen. Cila është zgjidhja për ta ngritur, si më thonë, në këtë status të familjes kosovare në aspektin ekonomik? Zgjidhja është se duhet më fuqizu sektori privat. Sektori privat, me fuqizimin e sektorit privat, faktikisht vetë punësohet edhe me investime. Investimet duhet lehtësohet nga shteti, nga shoqërijet, me qenë transparent qasja në financa. Nëse ki ide, duhet me pas të lehtë qasja në financa. Ose sidomos bankët duhet me pas me kredit që japin me kamata shumë të volitshme, shumë të ulta, sipas rajonit dhe afatgjate. Jo, këtu bankat përfitojnë vetë. Bankat fitojnë ma shumë se sa... I nalin për veti. Po, se kamatet e lartë edhe kreditin afat shkurtra. Për biznese duhet kamatet shumë të ulta dhe afat gjatë, që mi veç a ki ide, a ki projekt, a dëshërën me punua. Ngalje, nuk është se mungon ky vullneti për shembull për të hapur për të krijuar një biznes. Mi po infrastruktura, kushtet, pastaj gjatë vitit ka shumë biznese të vogla, biznese familjare të cilat hapen, po në mungesë të mbështetjes mbyllen. Si është situata këtu? Po sigurisht që mbyllen. Sidomos se çdo biznes që themelohet, ata në fillim për shembull 3 muajshën e parë ose 6 muajshën e parë është aty, është ai starti nëse përkrohet, vazhdon ose kthehet aty. Ose kthehet ku akon aty. Edhe ma keq, se i ka harxhu disa para. Duhet edhe shteti, për shembull politika tatimore, fiskale, duhet më reformu politika fiskale, duhet më reformu politika monetare, financiare. Këtu faktikisht gjithë duhet edhe thjesht edhe për të papunësuar, sikur që është në perëndim, tash jemi 20 vite gati pas luftës, politika sociale duhet më avancu, duhet më zhvillu, çdo i pa punë, me pas të hyra, çdo një formë apo tjetër e obligimit ndaj shtetit i kryen faktikisht gjërat lidhen njëra me tjetrën. S'besoj që kemi përjetuar na si gjeneral. Edhe te kjo me që përmendë se po diskutohet shumë zoti Bellaqa, edhe kjo aspekti i punësimit ose mos dëshirës për të punuar. Për shembull, kemi shumë njerëz kryesisht, po jo vetëm domosdoshmërisht moshë 3, që thonë po kërkojmë një punë s'po e gjejmë. Ka edhe shumë dërmarrës që thonë po kërkojmë punëtor s'po e gjejmë. Ku qëndron ky mesi? Dhe në fakt kjo pothuajse është e vërtetë që ka, ose i njohim gjithë pothuajse që ka ndërmarrës, kompani të ndryshme që në fakt nuk po arrin të gjejnë punëtor për të kryer. Këtë rast, po gjejnë, po gjejnë, po që s'po e bëjnë punën ose s'po janë të kënaqur, nuk e di çfarë po ndodh në fakt. Po si e shihni ju këtë? Po këtu duhet më rritë edhe shkatësit e punëtorëve, duhet më mbajt trajnime, seminare, duhet më rritë shkatësijet e punëtorëve për
për prodhim, qoftë për gjërat elemi tjera të ekonomisë, mirë po që të kualifikohen, të avancohen, mirë po edhe sektori privat duhet të mund ngrit pagat, patjetër, në mënyrë që edhe sidomos për kontrata kolektive është kushtetut për punëtorët. Kjo është nënshkruar, por nuk është jetësuar fatkeqësisht. Edhe kontrata kolektive që i ka gjitha të mirat e veta, domethënë ligjore, që ja mundsojnë, ato duhet mu jetësu, duhet mu praktiku, mu fuqizu, mu implementu që mi pas drejtat në sektorin privat punëtori. Me pas paga sa me qenë minimale, sa mesatare, gjitha tëne, edhe mu vlerësu, orari punës mu respektu, pushimi vjetor, ato gjitha mu respektu, ashtu si kur që është në perëndim. Tash është shekulli 21, ekonomia elektronike është në perëndim, është të zhvillu, ne duhet me hap me kohën. Tash ne jemi pjesë e Evropës, pjesë edhe kemë pretendime mu integru. Edhe faktikisht ne si popujt bashkohen, i bashkon ekonomia. Unë mos të harroj pa përmend fakte, për shembull, për 2009 edhe pse Kosova antare e CEFTA-s, Serbia edhe me gjithë Bosnjën e Hercegovinën në atë kohë nuk i ka pranu produktet e Kosovës, produktet madeni Kosova, ndërsa ajo ka shfrytzu Kosovën si treg, është fuqizu, i ka mbarë 400 milion ose ma shumë i ka marrë vetë. Në atë kohë, kush ka qenë Ministria e Tregtisë, sa këndosht si organ kompetent që të intervenojnë. Që faktikisht në ekonomitë lirë të tregut, që jemi përcaktuar si shtet, si shoqëri, ne aty ka regla. Reglat edhe vetë fakti që është nënshkruar marrëveshje, ato ka qëndosh reglat e tregtisë lirë mu respektu edhe mu sankcionu që me kriju një farë integrimi, një farë zhvillimi ekonomik edhe që mu disiplinu në aspektin ekonomik, jo me orë tash gjende për shumë me aplikue taksën 100%, që ka qenë vendimi domosdoshëm, edhe Kosovas mu hap duhet, ekonomia Kosovës duhet mu hap me vendet e rajonit, jo me qenë ekonomit mbyllur, ne jemi ekonomia mbyllur. Ne shpresojmë që viti 2020 t'i kryoj këto mundësi. Shpresojmë. Atëherë, zoti Bellaqa, faleminderit shumë për kohën që ofruat për një dhe për shikuesit e programit Mëngjesit. Edhe suksese. Faleminderit edhe juve. Edhe ju. Edhe gjitha familjet tona, gjitha familjet kosovare, në fakt edhe shpresojmë që ta gjenë një mirëqenie ekonomike shumë të mirë. E meritojnë familjet kosovare gjithë me qenë një mirëqenie ekonomike shumë të mirë. Edhe ta gjejmë mirëqenien këtu, jo ta kërkojmë diku jashtë, sepse në fakt familjet po janë të detyruara të televizin. Faleminderit shumë. Mendoj se faleminderit për ju. Atëherë është koha grant kalon lidhjen te kanali 3 i RTK-s për t'i lënë shikuesit në shoqëritë e edicionit informativ, kthehemi pas pak me tema të tjera.